Aldi Leshaj, 20-vjeçari i cili katër ditë më parë plagosi me armë zjarri punonjësin e policisë Nikolin Gjergji, do të qëndrojnë në burg deri në përfundim të hetimeve. Ky ishte vendimi i gjykatës së krimeve të rënda në masën e sigurisë që u zhvillua në spitalin e traumës, aty ku i pandehuri ndodhet i plagosur në këmbë. Leshaj grabiti me armë një automjet tip Porsche në mes të qytetit të Laçit. Por pak pas vjedhjes me dhunë, ai u ndoq nga policia. Por të shpëtuar uniformën e blu, ai qelloi me armë duke plagosur me një plumb në kokë policin Nikolin Gjergji. Pak minuta më vonë Leshaj u gjendi rrethuar edhe nga forcat speciale Renea. Ai refuzoi të dorëzohej, ndërkohë që më pas u neutralizua pasi u plagos me sniper në këmbë. Aldi Lesha njihet si person problematik dhe me precedent penal. Ai u lirua nga gjykata e Kurbinit, ndonse kishte plagosur me mjete të forta një person. Në vendimin e datës 12 tetor të këtij viti, dhënë nga gjyqtari Aurel Arapi, grabitësi Lesha i është caktuar masa e sigurisë detyrim paraqitje. Masa e butë ndaj 20-vjeçarit ka qenë kërkesë e prokurorit të çështjes, Bardhyl Shehu.